Şu an sebebi namaz abs TV uyumamıza sayı yarıktı mene video teyter ve çıpar semiyanız videos mas halonu me bo subscribe çanay edin por mu bu piyese map suamalı follow nizar hamza bitiyici paste hamza underline maps TV ve uvez underline bitiyici da kuşka facebook ne da man foton like hamza underline maps and don TV ele ni shout out special şkom per ardian maps TV içili foton teme kapo kartun ele foton uvezi te kapo kartun mu kapil çişum Çe foto ya da yem ya da uvejdi të shakabu Elën live streamin e Pardje shumë do këtë Ka hit live me mu në Instagram Të ushe përshëndesha shumë edhe në shoutout special Shtu që shkojnë me një class squad Let's go Ku shako startin, ajde Okej Snalja shumë loading screen Snalja shumë loading screen Se pritoj shumë e prit Por normal, serverat e free fire Do të me prit, edhe u ka bu një far update i ri Shtu që A ma s'ka qitë kur gjotre Ndo Veç e ka qitë Atë glow all-in e punchmanit Edhe grushtet e punchman Ato mu ble me diamanta Edhe tjetër Me diamanta du të mu ble edhe tjetër se në kur gjoriq Kjim për masën të shkuve Nos vjen në mre kill sa oti Lejt për mas në kanë tonë Qe ku janë? Për mas i kini Qe qe e por Shkoj një një nuk Oke mu të më leje e pot One shot One kill ndo këtë One kill leti Erre ki glu fikdo Kuke Kuke Ja A i shtoft? Shpresoj me fitu kët vit në kët Loj Kët viken Se one shot one kill e kumpu me më 500 Ose ndryshe që e një një ju Revolver Vata dhe shi jokme Se mre ju në të kët nalë Se mre Shkoj një anë Bra Ma pëse më dhe ju në GG Headshot Atë më nëndë Dhe me rëndë Maso më nëjë headshotën e që ti nëndë që ta fitu më vejtë që boni Aja dhe më njëra Se të nëva dhe një Ama në limitë të të Vla, dhe uvesë Vala dhe i dhe Uvej, në limitet është glali Po Ako në limitet është ta Një më sa që shtë Ku baj i dhe Së prejnë ki vogër të Uvej, për do këtë e zhërë dhe va daj të reja A, amë një Mëre, ua! Apo më së se ka bërë? Tre zërë, api lëjnë me zërë? Hajde me zërë Ej, kacik, kacik, kacik! Mërë së
değil. Helmet. Sot sedi valla şu an. Masam le yan tu mun yan tu munu fat. Lemone high ground. Oh, finish me boy. Du yan ya. Tu ta no kena ide. Gigi. Okay, my family. My man, me check up the video. Masada me bolay, share, subscribe, share me na video, check the pizza.